kemi nisur transmetimin e emisionit Diagnoze. Ju përshëndesim të gjithëve kudo që jeni duke na ndjekur dhe faleminderit që zgjidhni ekranin e Klan Plus për të ndjekur emisionin me këshilla mjekësore, me surpriza, me të ftuar të ndryshëm. Panelet tona ndërrohen dhe natyrisht ne rezervojmë minuta speciale për secilin nga ju, sepse e meritoni një fundjavë të këndshme. Unë sot do të kem dy mjekë. Do të kemi edhe surpriza, por do të anisë emisionin me doktoresh Silvana Sadria, pneumologe. Doktoresh, përshëndetje, faleminderit që keni planuar ftesën. Mirësi u gjeta, faleminderit juve për ftesën. Do të flasim për kancerin e mushkërive, doktoresh. Jemi edhe në muajin e posaçëm për të folur dhe për të sensibilizuar, apo jo? Po, me 4 shkurt ka qenë dita ndërkombëtare e luftës kundër kancerit në përgjithësi dhe kancerit të mushkërive në veçanti. Slogani i këtij trevjeçari, kësaj moto globale, nisme globale, ka qenë unë jam, unë doja dal, në kuptimin që në këtë datë qeverit, popujt, profesionistët të gjithë sensibilizojnë në mënyrë që të kemi një perandalim në lidhje me kancerin. Për të fokusuar pastaj te kanceri i mushkërive, po themi, i cili është nga kancerat më të shpeshta përsa i përket vdekshmërisë. Ka një shpenzim shumë të madh monetar, po themi, financiar për trajtimin e tij. Dhe këto gjëra, 1/3 e kancereve në përgjithësi janë të parandaluar, të kurushme, po themi. Ndaj dhe merret kjo iniciativë çdo vit në mënyrë për të sensibilizuar njerëzit. Kështu që gjithmonë ka shpresa kur themi për pjesën e kancerit. Megjithëse ne do ta shtjellojmë dhe më poshtë, kanceri i mushkërive ka ca specifika të veçanta që ndonjëherë nuk e bën të kapshëm në stadet e para, zakonisht për fatin tonë të keq, zbulohet çik me vonesë. Atëherë le ta nisim bisedën tonë me llojet e kancerëve të mushkërive. Për të thënë njëra se çfarë është kanceri, në përgjithësi është një zhvillim, po themi, anormal i qelizave normale të organizmit për një faktor X të caktuar. Ata ndryshojnë shumëzimin e tyre dhe mund të rriten në sasi duke formuar një, po themi, gung ose tumor, po e them që ta kuptojnë njerëzit, e cila pastaj përhapet nëpërmjet gjendrave limfatike, nëpërmjet gjakut, në organet apo në pjesë të tjera të organizmit. Kanceri i mushkërive ka disa lloj ndarje, është pra në varësisë kë prek, kë sistem prek, sa a jep metastaza, si përhapet. Ka një klasifikim ndërkombëtar të NM që i themi neve. Pa dashur për publikun, për po them disa koncepte bazë, të është tumori, i cili lejohet të kupreket, është nëse ka prekur nëpërmjet lëvizjeve limfatikeve dhe merr trajtën 0-1, edhe më që është metastaza, pa metastaza ose jo metastazë. Kurse në dy grup ndarje të mëdha të kancerit, është kanceri me qeliza të vogla dhe kanceri me qeliza jo të vogla. Kanceri me qeliza të vogla është 80% e kancerit të duan pjerëzve. Duhet kuptojmë që shumica e kancerit është 10 nga kancerit që janë të mushkërisë, 9 janë të identifikuar të duan pjerësit. Çka e bën duhanin, faktorin kryesor të... Po dalim pak edhe të faktorët, që të doja në fakt të evidentonim. Po, kryesoria është duhani. Duhani duan pjerësit, por dhe ata që nuk duan pjerësit jo pasiv, duan pjerësit që janë në efektin e tymrave të duhanit, ose këto dhe ata janë të rrezikuar, po thuaj se njësoj si ata duan pjerësit. Faktor tjetër kryesor janë radoni, asbesti, disa lloj tymrash. Pra personat që janë të ekspozuar ndaj këtyre tymrave për shkak të punës, ndoshta profesioneve të ndryshme, e gjitha. Është smoku, ku pastaj ndodhet atmosferik. Pse është shkaktari kryesor duhani dhe aty fokusohet e gjithë lufta dhe kancerit, sepse në tymrat që ka pjesa e duhanit, gati 40-50 nga faktorët që janë përbërës e ti, janë kancerogen dhe veshin gjithë qelizën e alveolave dhe të mushkërive, duke shkaktuar pikërisht kancerin. Kështu që këto dy grupe të mëdhaja janë, dhe në bazë të këtyre grupeve, do flasim dhe më poshtë, është edhe mënyra e trajtimit. Kështu që pjesa tjetër e qelizave të vogla është një nën grup, po themi,
umbrellë, e cila përfshin disa lloj kancerash tjerë, si adenokarcinomën, skuamozët, po pa dashur për ta lodhur publikun me terma mjekësor. Vërtet. Ajo që duhet diet është pra qelizat e jetë vogla dhe me qelizat vogla. Këto janë dy grupet e mëdha të ndarjes së kancerit. A mund të themi se luan rol edhe gjenetika në këtë rast? Atëherë, çdo gjë ka një bazë gjenetike që të jemi realista kur vjen puna për llojin e kancerit. Por siç e shikonin 10 nga, po them, nga smurët që ishin me kancer, në studime që janë bërë, 9 janë duhanpirës, tregon që faktor më madhor po merr duhanpirja sesa pjesa gjenetikës. Sigurisht, një smurë që në familjen e tij ka pasur persona me predispozitë gjenetike për një kancer të çdo lloji, duhet të jetë akoma më i kujdesshëm, sepse ka një predispozitë gjenetike për të zhvilluar dhe ai, po jo detyrimisht. Pra jo detyrimisht të kemi kështu. Kështu që të gjithë faktorët bashk bëhen kompleks në fund kur ndodh ndryshimi i kësaj qelize, kësaj forme qelize për të dhënë llojin e kancerit. Doktori Silvana, kush duhet të depistohet për, le të themi, për kancerin e mushkërive? Atëherë, jo pa qëllim thash parë që është një çike vështirë për pjesën e kancerit, sepse zakonisht radiologjia për shembull që është gjëja e parë diagnostike. Një tumor del dhe shfaqet kur e ka të paktën ka zhvilluar 1 cm, por në 1 cm ai mund të ketë dhënë dhe metastaza. Ndaj në kancerit e mushkërive në përgjithësi kapen në stadet avancuara, sepse është ajo kolla që njerëzit e quajnë kolla duhanit për shembull, dhe nuk është si i vënë rëndësi asaj gjëje, ndërkohë ai duhet depistohet. Pra një duhanpirës që pin duhan prej vitesh, se ka shumë të bëjë dhe sasia, vitet sa pin, sasia e cigareve sa pin, mosha kur e ka filluar. Një duhanpirës gjithmonë duhet të ketë në skrinqin e vet të paktën një herë në vit një ekzaminim radiologjik. Gjithmonë, ju them që është vështirë në njëherë për ta kapur në stadet e para kancerin e mushkërive, sepse në radiologji del shumë vonë. Depistimet në që janë kryesisht radiologjit janë me skringin, siç mund të ishte skaneri për shembull ose PET skaneri, këta janë ekzaminime e para të kushtueshme, e dyta janë edhe janë rrezatim fundja. Dhe sigurisht që ndikojnë edhe tek shëndeti. Kështu që ndaj është çik vështirë pjesa e depistimit, por një i smurë që në familjen e tij ka pas të smurë me kancer, çdo lloji, një duhanpirës, një punëtor i ekspozuar kërshit tymrave, duhet t'je gjithmonë vëmendje. Një kohë që zgjat mbi 4-5 javë dhe nuk gjendet shkaktari, gjithmonë duhet i shtyj njerëzit për të bërë një konsult tek mjeku pneumolog. Po cilat janë shqetësimet e parë që mund t'i shfaqen pacientëve? Atëherë, në njërë vinë t'inzare ato shenjat. Një lodhje, një këputje, një anoreksi që zgjat, një rënje peshe, një kollë që thash mbi 4 javë që nuk i gjinet shkaku ose kur nuk merr trajtim, pneumonitë shpeshta, shpeshherë. Gjak, në efekta sput me rrëma gjaku, pra pacientët nxjerrin sputum i cili përzihet ndonjëherë dhe rrëma gjaku. Vështirësi janë frymarrje, sidomos kur ka zënë një llok, kur kemi kancer që ka zënë një lumen të caktuar, një lumen konsiderueshëm të bronkëve, janë ndër shenjat kryesore të kancerit. Këtu nuk është për të bërë alarmin që çdo koll, çdo vështirësi frymarrje, çdo gjë, gjithmonë duhet jemi të kujdesshëm. Duhet jemi gjithmonë të kujdesshëm, po, si thash, sidomos duhanpirësit, të cilët soi duhanpirësit, sepse vetë statistikat na drejtojnë lloj tik soi kategorie. Sigurisht a ka pacient, a ka klient pacient që nuk kanë pirë duhan dhe zhvillojnë kancer? Sigurisht që ka dhe kjo, nuk përjashtohet. Por thash në 10 pacient 9 janë duhanpirës, ndaj dhe fokusi kryesor përqendrohet aty. Pra vazhdojmë të sensibilizojmë kryesisht gjithmonë jemi te pjesën e duhanit, themi të vërtetën. Po, është më gjithmonë thuhet që është më lehtë të parandalosh se sa të kurosh. Asnjëherë nuk është vonë për të heqë dorë nga duhani, jo vetëm për pjesën e kancerit, por çdo lloj sëmundje tjetër, duhani është një nga faktorët riskant. Po ndoshta ndryshe nga të tjerë, njerëzit trembën aty ku jeta është më në rrezik, më pranë, domethënë. Kështu që asnjëherë nuk është vonë për ta lënë duhanin, gjithmonë ka përfitime, qoftë nga sëmundjet e tjera që përfitojnë kardiaket, stomakut e tjera, po edhe kanceri vet, dhe një smur me kancer, po ti në momentin që lë duhanin, hiç mos jo do marrë frymë më lirshëm, themin edhe. Absolutisht. Kështu që
lufta më e madhe e kancerit, se sa të depistimi, se sa të kurimi, gjithmonë bëhet të kjo lloj strategjie e lënjës së duhanit. Folëm pak për ekzaminimet, pak i cekëm, le të themi, për imazhërinë, po ndoshta duhet ta zgjerojmë më tepër. Gjëja, imazhëria është ajo që po themi i ve vulën për të parë, vulën ja ve biopsia, themi ne vetë njëherë, po për të parë dhe për të na orientuar drejt pjesës së kancerit është një radiologji e thjeshtë, qoftë dhe një radiografi që bëhet rutinë. Dhe ju thash në radiologji dallohet kur të paktën ka arrit 1 cm, kështu që as është vonë, ndaj themi që duhet gjithë të popullata që janë në rrezik duhet të kenë depistime të vazhdueshme. Ajo që i veç vulën pastaj pjesës edhe që e ndan llojet e kancerave që thamë më parë me qeliza të vogla dhe jo të vogla, sigurisht që është bronkoskopia, pra është tubi që i thonë njerëzit fibrobronkoskopia, nga i cili merret material në atje ku dallohet bllokimi, dhe bëhet biopsi, analizë e këtyre llojeve qelizave, të cilët më vonë përcaktojnë dhe mënyrën e trajtimit pastaj të kancerit apo të patologjisë bazë që shkaktohet. Doktoresha, cilat janë komplikimet? Atëherë, ndoshta edhe fazat. I marrim shkallë shkallë. Tani një pacientët nisin me vështirësinë e frymarrjes, tham, nisin me kollën me sput me rrëma gjaku, nisin me këtë dopsim dhe me këtë lodhje. Shpesh pastaj bën të pamundur dhe në lëvizje në frymarrje. Kështu që një kancer, ne kemi kancera që po themi i bashkangjitën mushkërisë, pra diku tjetër tazë mund të jetë zhvillimi i kancerit dhe ka dhënë probleme në mushkëri, zakonisht janë kanceret e gjirit, që nisen me versamente, me ujë në mushkëri, me metastaza në mushkëri, po vetëm kanceri i mushkërisë si jep të tjera metastaza, pra primari themi në mund të jetë në mushkëri, prek organet e tjera. Gjithmonë kur ne kemi dhënë një metastazë, kuptohet dhe prognoza gjithmonë nuk është në favorin tonë, është e disfavorshme. Kështu që ndaj themi sa më shpejt të kapet, sa më shpejt të parandalohet, sa më shpejt të depistohet, ka premisa që të paktën të rrisim cilësinë e jetës, të njësim aq sa e ka atë pjesën e të jetojmë cilësisht mirë. Në varësi të llojeve të kancerëve është edhe gjatësia, pastaj ka kancere që janë shumë fulminant dhe nuk t'japin shumë mundësi, a shkojnë deri në 6 muaj pacientët, siç ka 5 deri në 10 vjet, edhe 15 vjet, në mënyrën e domethënë se sipas llojit që lizësh. Por cilësia e jetës gjithmonë është e rëndësishme në çdo lloj viti. Kështu që ndaj bëhet kjo edhe në njerëzve që ju flasin, gjithmonë ka një lloj zgjidhje, gjithmonë ka premisa për të parandaluar po edhe për të kuruar. Doktoresha, trajtimi është në bazë për ato fazave kur ju keni arritur të diagnostikoni pacientin. Trajtimet bazë janë, atëherë, në varësi të llojit të kancerit, thamë vetë trajtimi. Sa më shpejt e kapët kancri, sa më lokalizuar të jetë, trajtimi kryesor ngelet kirurgjia, si që ka trajtime, pastaj që është kimioterapia, radioterapia, sa më shkime, dhe vëthënë, si pas tyre stadeve që thamë të nëmë, pra është për hapjes ti dhe metastazave, na njëherë do na duhen dhe kombinime terapisht dhe është një, pastaj merë një multidisciplinare, në onkologu në mes, radioterapeuti, në homologu, onkologu, pra, sa më shpejt të kapet, radiologjia do ishte të zemi prej e arë, sepse hishet në atë pjesë kur nuk ka dhënë invadime, gjithë pjesë a rezeksohet mirë, mund të kërkoj në seancë kemioterapie, mund të kërkoj seancë a radioterapie. Ka dhe rastet pas te kur kemi trajtimin simptomatik, pra nuk ka rrim do të që me metodat që ne kemi, të lokalizojmë të pjesën e kancerit dhe ngelet trajtimi simptomatik në bazë shenjave simptomave që ka për të përmirësuar pastaj cilësinë e jetesës tashmë, jo për të prevenuar që ne të kemi një jetesë më gjatë. Gjatë bisedës, pothuajse gjithkohës ta është mirë të parandalojmë siç themi për gjitha sëmundjet. E cila është mënyra më e mirë për ta parandaluar përveç duhanit që ne e thamë dhe e cekëm? E cilësova më shumë këtë sepse thash fatkeqësisht Për të dhënë një mesazh të mbyllës tashmë. E kuptova. E cilësova shpesh herë sepse thash fatkeqësisht
domethënë kur kancerin e mushkërisë ne e kapim, to ka pasur të paktën 365 ditë që është zhvilluar në trupin e organizmit, se kapet vonë, një nodë si dalën radiologji nuk kapen që në fillesat e veta. Nuk mund bëjmë skanër çdo pacienti, edhe këtë duhet kemi ndërgjeshëm në të gjitha gjërat. Kështu që ndaj i cilësova shumë dhe popullata më në rrezik që janë duhan pirësit, të paktën sikur atje ne të kishim fokusin kryesor, dhe parandalimin kryesor, do kishim ulur numrin e rasteve, do kishim ulur gjithë pjesën tjetër, qoftë ekonomike, qoftë provimentin punë, e shumë faktor tjerë që lidhen me një të smur me kancer. Nuk është merret si një patologji, po duhet kuptoni stresin, duhet kuptoni gjithë pjesën tjetër të familjarëve, të shoqërisë, çdo lloj gjëje. Faktorë të tjerë të jetesë. Janë shumë që ndërhyjn dhe bëhet më dhe më komplekse puna. Nuk ka asgjë më të rëndësishme se jeta, themi ne. Por edhe ajo që sa kemi duhet ta jetojmë cilësisht. Doktorisha, ishte shumë kënaqësi që ju kishe në studio, në emisionin Diagnoze, si gjithmonë. Ju falenderoj për të gjitha informacionet që përcollët, për shikuesit e emisionit tonë. Falenderit ju, Freskida, si gjithmonë e këndshme edhe ju, edhe me tema pikante për organizmin, për shëndetin. Faleminderit. Shikues nderuar, vazhdoni të na ndiqni. Unë dua të falenderoj sponsorat e këtij emisioni, Doctors Hospital Albania, njëkohësisht StemGen Partners dhe Mega Pharma. Ndjekim publicitet dhe rikthehemi në studio.